gënjeshtrat, vetëm vërtet. Jam shumë i lumtur që ti po derdhi lot për mamën tënde. Unë mamën të thash zoti Edrit. Edhe pse ka ndodhur këto gjëra, unë mamës time nuk e kam shar njerë. Ata... Të mbaj mend që ku marr në Itali. Bravo. Ata ofenzuara erda... gjithmonë. Dashuri, buzëqeshje të gjitha. Bravo. Dhe këtë më vjen ndat nuk e kam. Okay. Edhe përsëri ja buzëqeshje dashurinë, vetëm ajo të reagoj. Kam një pyetje. Fëmijët e tu janë çun gocë, dy goca, dy çuna? Janë dy çuna binjak. Dy çuna binjak. Dhe kanë 20 vjeç gati. Siç janë ti për mamën tënde, qajnë edhe ata për nënën e tyre. Ti qanë për mamën se ke parë 5 vjet. Ata kanë 20 vjet që qajnë për baban e tyre. Si e mendon ti këtë gjë? Atë zotë e ditë, unë të kuptoj tani. Si më kupton? Të kuptoj. Unë jam i jashtëm. E kuptoj, jo, këtu jemi në rregull. Unë në momentin që ishte me bar, që më tha që kam ngelur me bar, i thash, hiqje tash, sepse unë nuk baj përgjegjësi. Po më bëj hoqja atë. Nuk e bëja më herën e dytë, jo, jo, jo. Atëherë unë të thash, herën e dytë sigurisht ishte me mua. Nuk ishe i sigurt që ishe me mua, sepse kjo ka ndodhur disa vjet mbas ndarjes. Dhe kishim raporte të ralla për mështën të ralla. Po të ralla për në kjeli shtatë zanë. Për një moment, për një moment. Pra, unë të afrova dhe dua, do doja shumë të insistoja. Atëre, kur unë mendoj që i bëjnë mirë një familje, je insistoj. Qëfar të kushton të bësh ADN-ën? Letë mbajnë, më falë një pak. Ata fëmi ndoshta nuk kërkojnë as prona, as gjë, as gjë, as gjë. Por ata dy fëmi të paktën të din që të kanë baba, se duke mos e njorti, e shojnë dhe nënën me një sy tjetër, dhe nuk është shumë e ndershme, të paktën ti vërteton ndershmërin, ose ajo në momentin që ti nuk e qenë me të, ka patur lidhje tjera dhe i ka bërë, por ajo betoj dhe thot, jo, nuk kam patur lidhje. Kështu që të lutem, për zonjën Eni, tani do të asjeroj punën e pronës, për pjesën familjare, të lutem, do të bësh atë në? Unë jam, kam gullu kam në këte, sepse i thash që nuk jam i sigur që janë të mitë, okay. Për mu bëjë që dush mbaj atë. Atere, për hatër të publikut, për hatër Zotit Ardrit, e zonjësa, atere, po e bëjë këte, po jam i sigur që nuk janë të mitë. Jo për Arditin. Do e kërkoj ta bëj DNA, do ta kërkoj ta bëj DNA, po ti je i sigurt që nuk janë të mitë. Po s'ka problem, mo. Okay. Nuk ka problem. Shqimi, bravo. Për gjë tjetër, po doli për gjë tjetër. Je i qeti, madje, gjej edhe ti vendin në Itali. Po të duash, e gjejmë edhe ne këtu në Shqipëri. Shkojmë tek Forensic Center dhe ne aty i kemi zgjidhur të gjitha problemet që njihet nga gjykatat ndërkombëtare. Ky laboratori që shkojmë ne. Dhe ata ta japin përgjigjen të sigurt. Atëre, vendosim, flasim me zonjën Enë, si, mënyra okay. Që do ta bëjmë dhe kur do ta bëjmë. Okej, okay. Flasim për pak, moment, flasim atere, pak. Për moment, desa të zgjidh të hallin që kam, se kam një stres shumë të madh. Dua të zgjidh hallin që kam njerë, po, pastaj bëjmë dhe DNA.